المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. Allahun azze ve celle falendërojmë prej ti, falet e ndihmë kërkojmë, salavatu dhe salamat i adërgojmë Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falendërojmë dhe madhrojmë Allahun azze ve celle që na dha ymër dhe shëndet që edhe këtë ditë të Ramazanit ta përjetojmë me agjerim, me ibadet, me vizitën e njëri tjetrit, me pamjen e njëri tjetrit, që janë begati dhe nimete të mëdha që shumë prej muslimanve nuk i kanë. Vazhdim me ligjeratat apo me nasihatet e muajit të Ramazanit dhe sot do të folim diçka rreth Idrizit alayhi salam. Do të folim diçka rreth Idrizit alayhi salam. Idrizi alayhi salam është pejgamber i cili vjen mas Shitit alayhi salam. Shiçenin ndërlidhshmërinë, Idrizi alayhi salam është me një farë mënyre një prej nipave të Ademit alayhi salatu vesselam dhe rjedhën e kokështu. Ajo është Idrizi, i biri i Jeredit, i biri i Mehlailit, i biri i Kunenit, i biri i Enushit, i biri i Shitit, i biri i Ademit, që është baba i njerëzimit. Kjo është prejardhja apo loza e Idrizit alayhi salam. Që në e bënd me dije se Ademi a.s. ka pas 20 djem, 20 vajza. Pre 20 djemve e ka pas për nga mërë vetëm Shithin. Kurse prej nipave të ti që rjedhin prej Shithit a.s. e ka për nga mërë Idrizin a.s. Dhe tëtë Ademi a.s. prej lodhës e afer e ka pejgamber vetëm Shithin pi djemve vet. Pi 20 djemve pejgamber e ka pas vetëm Shithin. Mas Shithit vjen nipi i Shithit që e ka imrin Idris. Dhe Allahu azza wa jalla Idrizin alayhi salam e përmend Kur'an dhe i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Thot o Muhammed, përmendje në librin tënd Idrizin. Dhe arabisht nuk është Idriz, po Idris me së. Idris. Dhe emrin Idris duhet ta përmirësojmë në anë të ardhmen, që kur ta ngjesim nipave tonë, vlatëve tonë, ti ngjesim me së në fund, jo me zë. Idris. Kështu është në Kur'an. Wadhkur fil kitabi Idrise. Innehu kane siddiqan nebija. Thotë Muhammed sallallahu alaihi wasallam përmende në Kur'an Idrisin, nga se innehu kane siddiqan nebija, nga se ai me të vërtet ka qenë i sinqert dhe pejgamber. Dhe shtash, mas kësaj vjen Nuhi a.s. kina me bon darjen dhe shpjegimin e dalimit mes nebi edhe resul. Mes nebi edhe resul. Dheri shtash i kemi tre nebija. I kemi Ademin a.s. nebi, e kemi Shithin a.s. nebi, e kemi edhe Idrizin a.s. nebi. Dhe na vjen Resuli i parë, mas kësaj Nuhi a.s. Kina me shpegu kjetë në dersin alëshëm. Wa rafa'nahu mekanen alija. Në vazhdim të suretul Maryam, Allahu azza wa jalla thotë wa rafa'nahu mekanen alija. Thotë edhe ne Idrisin e kemi ngrit me një vend të lartë. Me një vend të lartë, komentatorët e Kur'anit i kanë përmend dy komente pse Idrisi alayhi salam është ngrit me një vend të lartë. E para është hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që flet për Isra'un dhe Mirajin, ku tregon se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke udhëtuar në qiell tek Allahu azza jall që takohet me të, e takon Idrizin alayhi salam në qiellin e katërt. Dhe shkaku i kësaj është kjo, përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith të tij se një ditë prej ditëve Idrisi alayhi salam takohet me Gjibrilin alayhi salam dhe i thot, a ka mundësi me a dërgu një selam me laqës së vdekjes, që a qësh një selam prej meje me laqës së vdekjes, dhe ti thuish me laqës së vdekjes, a ka mundësi që të mazgat e imri pak, mos me ma marë imrin
mos me marr shpirtin në momentin e duhur. Pse? Se ka lip zgjatjen e imrit që me bo ma shumë pare, ma shumë dunjo. Ja, Idrisi alayhi salam përmendën disa hadithe tjera, se është i vetmi prej pejgamberve të cilit Allahu ja ka bo nasip që me hecë rrotull këtë dunjon, edhe si cilit njerë që ka qenë i gjallë në zamanin e ti me afon një fjallë të kherit dhe të mirë. Allahu Akbar. Shqoni që farë ambicet të mdhaja dhe të larta. Kjo ka pas dert që Allahu t'ja shtoje imrin që me bo alo ma mirë, që ata që kanë me lindë pak ma vonë edhe atin dhe t'ju thote fjallë të mira, edhe atin dhe t'ju bojë davet. Dhe Gjibril a.s. i thotë po unë jam duke shku në qevë. Nëse donë, hajde me mu. Nëse donë, hajde me mu edhe ketë selam së bashku ja për cilmi me laqës së vdekjes. Dhe Idrizi a.s. e filon ustimin me laqën me Gjibrilin a.s. që mu taku me melaqën e vdekjes. Dhe në qelin e 4, dheri atë u thonë Idrisi a.s. dhe ndalët, kurse ndërkohë Gjibril a.s. takohet me melaqën e vdekjes. Dhe japin selam melaqët njëra tjetërës, që du me thonë se selami është edhe përshëndetje melaqëve. Edhe i thot Gjibril a.s. me laqës të vdekjes, ka e nisë, së t'jam nisë me shku në qelin e 4 me amarë shpirtin Idrizit. Ama kur ma dha urdnin Allahu Azogjel u habita tha, se Idriz a.s. është në tokë, nuk jeton në qelë, por tha mërdë marë me akthi i prapë fjallën Allahut, u nisa udhës e ku dalën e dalë puna. Sot jo, unë jam nisë me Idrizin, e kam me vetën qelin e 4 me artë e ti me të bori gja, që mi ashtu imrin Idrizit a.s. Jo, vëllahi, thot, kudi e lë emër, po shkry puna, të regam ma shpejt ku ashtë ja marë shpirtin, dhe Idrizi a.s. është i vetëmi njeri, të cilët Allahu ja ban nasip, që me laqë e vdekës me a marë shpirtin në qelin e 4. I vetëmi njeri që ka dhonë emanetin në qel, është Idrizi a.s. Dhe përkesh sa këtë Allahu Azogjel, u arafa'nahu, me kenen, alija dhe na, e kimi ngrit Idrizin me një vend të lartë. Dhe kjo i vend është në qelin e 4, ku edhe pejgamberi sa sërë me dëshmon këtë gjatë uftimit prej Isras në Mejraç, dhe thotë edhe e takova vëllon të Idrizin në qelin e 4. Si pas shumicës komentatorëve të Kur'anit, Idrizi a.s. është tyla e nesejbit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra prej ardhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kthehet te Idrizi a.s. Ajo është domethënë lidhja dhe bushti i nesejbit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Idrizi a.s. e ka mri Ademin a.s. 308 vjet. Do të Idrizi a.s. dhe Ademi a.s. ka jetu së bashku me një kohë 308 vjet. Dhe pas kësaj vdes Ademi a.s. dhe vazhdon me jetu Idrizi a.s. që si pas disa transmitimeve thuhet se edhe Idrizi a.s. ka jetu 1000 vjet. Thuhet se edhe Idrizi a.s. por se kjo si lajm nuk është e vërtetuar me pre haditheve të vërteta, është vetëm si mendim i disa ulemave. Idrizi a.s. si pejgamber është i pari i cili ka shkrujt. Është i pari i cili ka shkrujt. Dhe këtë dëshmon hadithi i cili është i Muavijës, Muavijë ibn Hakem radiallahu anhu, i cili ka pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam anil khabti bir ramal, i cili ka pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam për shkrimin me zall. Është një lloj shkrimi që është prej llojeve më të vjetra, që është shkrim mbi dhëm, mbi zall, është zall i posaçëm. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë innehu kana nabiyun yakhuttu bihi faman wafaqa khattahu fadhak. I është përgjit pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe i ka thonë, thot ka qenë një pejgamber i cili para nesh ka filluar të shkruan me këtë lloj shkrimi, me shkrim në zall, e kush shkruan me këtë shkrim i ka përga atij pejgamberi. Dhe i ka thonë kush shkruan me këtë shkrim i ka përga Idrizit alayhi salatu wassalam.
Për Idrisin a.s. ma shumë habere në Kur'an dhe në sunet për nga mejtë a.s. nuk ka. Dhe këtë du të keni parasyshe se shumë lajme që përmendën në Kur'an, shumë lajme që përmendën në histori rrëth për nga mërëve, një pjesë e ma dhe tyve janë të pasakta. Dhe për këtë shak për Idrisin a.s. ka shumë iftira, të cëtë i përmendën e hli kitabët, përmendën në për disa israeliatët, të cëtë nuk janë të vërteta dhe të verifikume, dhe për këtë shak haberet dhe lajmet që kanë të bëjnë për Idrisin a.s. janë kaq. Janë kaq dhe janë të shkurta, dhe rastësh Ibn Kethiri, Allahu më shiroft, dhe unë kam haru me përmend, se historia pejgamberëve që kena me zhvillu gjatë Ramazanit janë prej librit të Ibn Kethirit, rahmetullahi alej, i cili është edhe komentator më i njohur i Kur'anit, i cili është mundu Kur'anin famëlart me shpjegu prej të Fatihaja deri te Nasi, deri në fund. Dhe është nga komentatorët më të njohur të Kur'anit. Dhe rastësisht e kam gjetë këtë libër nga se Ibn Kethiri, rahmetullahi alej, gjatë shpjegimit të jetës së pejgamberëve mundohet mu bazu më shumë të në Kur'an. Dhe në sunet të pejgamberit sallallahu alejhi vesellem dhe nuk përmend gatshka israeliate që janë të transmetuar prej habereve dhe lajmeve që kanë qenë para nesh të cilët nuk janë të vërtetuar dhe të verifikuar. Dhe për këtë shkak do të mundohemi që atë që i shpjegojmë shumica të jetë e vërtetë. E jo vetëm të tregojmë, do të thotë ndodhi dhe tregime të cilët askund nuk bazohen.